Zonja dhe zotrin, do të ndalemi në hapësirën e intervistës, do të flasim për një lloj tjetër lufte, jo atë që bëhet me armë si ajo që ndodh në Ukrainë, por për një luftë tjetër, është ajo që bëhet në rrjetet sociale, ajo që bëhet nga hakerat, ajo që ndodh në internet. Sot janë hakuar disa portale qendrore të qeverisë shqiptare. Dyshimet deri më tani janë se është ndonjë hakerim i huaj, por për të folur se çfarë ka ndodhur dhe çfarë rrezikojmë dhe për ta zgjeruar edhe më tej këtë temë, do të shkojmë me ekspertin e IT-s, zotin Said Dulevic. Zoti Dulevic, përshëndetje dhe faleminderit që e gjetët kohën për këtë hapësirë interviste. Përshëndetje, ju përshëndes. Patjetër. Disa prej sajteve qendrore të institucioneve të rëndësishme shqiptare kanë rënë. Me fjalë të thjeshta, çfarë ka ndodhur? Atëherë, të gjithë ata që të cilët kanë një llogari në e-Albania ose në për sajtet e bashkë, për bashkëta të këtij portali, nuk hyjnë dot, pra kanë shumë të pamundur që të logohen nëpërmjet websajtit apo dhe aplikacionit. Pse? Sepse serverat duket sikur nuk funksionojnë. Kjo për arsye se vetë Akshi ka dalë deklaratën që ka marrë një sulm dhe ka dashur që ta mbrojë domethënë të gjithë platformën dhe të gjithë shqiptarët duke i fikur normalisht serverat, dhe kjo është një mas figurie nga ana e tyre. Sa të mbrojtur jemi në raste të këtilla sulmi? Është shumë e vështirë ta thuash, sepse paralel me rritjen e sigurisë, paralel rritet edhe ata që thyejnë sigurinë. Pra, në momentin që bëhet një update sigurie në një lloj sistemi, bëjnë update edhe ata të cilët përfitojnë nga këto lloj sulmesh. Siç ngrihen dyshime që ky lloj sulmi sot mund të jetë edhe tip sulmi i tipit ransomware, i cili është një lloj tip virusi i cili hyn në database, hyn në komplet sistemi dhe enkripton file, pra i bën ato të paaksisueshme edhe nga vetë shteti dhe kërkojnë të mshpërblim normalisht të japin çelësin e sigurisë hapjes. Më falë, do doja ta shpjegonim edhe njerë, që është kjo ransomware dhe si kërkojnë në shërblimin, qëfar ndodhë në këtë lojë rasti? Kemi dëgjuar raste jashtë, por nuk ka ndodhur ndo njëherë në Shqipëri. Cilat janë rastet analoge për të zgjeruar më te i temën? Po, ransomware është një prej lojë se si infektohet një server. Serveri është një kompjuter i cili qëndron online, dhe duke të nëse qëndron online, aksesohet nga përdorusit e kompanisë. Në rastin tonë janë përdorusit, janë institucionet ose punonjësit të institucioneve. Ndosë në njëherë që dikush nga këta punonjës, pa dashi ose pa djeni ose nga mungese trajnimit ose dhe nga fakultesia mund të kritikuar një link ose ka shkarkuar një program i cili ka infektuar kompjuterin e këtij personi dhe normalisht në përmjet këtij personi bëhet komplet sulmi i cili aksesohet komplet serveri dhe infektohen fajlet dhe enkriptohen. Enkriptimi do të thotë që i vjet një çelës sigurie e fajleve, që janë të paaksesueshme. Vetëm ai i cili di çelësin, ka akses që të shikojë ato fajle. Dhe mendoj që kjo gjë mund të jetë ndodhur, dhe nuk e di, është shumë shpejt ndoshta për ta diskutuar është kjo apo jo, por diçka e tillë mund të jetë. E kuptoj. Ka ndodhur një rast i ngjashëm për shembull, se ka folur vetë presidenti amerikan, godisnin korporatat nda amerikane kërkonin nga 10-15 milion dollar. Këto raste analoge për shembull, a mund të themi që godasin dhe kërkojnë para? Po, mund të jetë vërtet. Arsyeja pse goditet një institucion shtetëror është sepse dëmshpërblimi është shumë i madh. Në rastet që dëmtohet një biznes i vogël, edhe ata kriminalët vetë dinë që nuk do t'i kërkojnë dot shumë. Kjo që mund të jetë diçka e ngjashme. A e përfshin për shembull kodi ynë penal që në rast se kapet ky person i cili kryen këtë, është krim me vërtet? Patjetër, sepse bëhet fjalë për sigurinë kombëtare, bëhet fjalë për të dhënat e miliona shqiptarëve kudo që janë, patjetër. Si mund t'i ruajmë të dhënat tona ndryshe? Domethënë çfarë duhet bëjmë me të dhënat tona? Po, ka disa protokolle. Protokolli i parë dhe më i rëndësishëm është edukimi. Pra vetë personat duhet edukohen që mos të aplikojnë gjëra që nuk i njohin, mos të shkarkojnë programe të cilat nuk janë të trajnuar për t'i përdorur ato, dhe të kenë kujdes me pasordet, mos vënë pasordet shumë të thjeshta, sepse dikush nga krau tjetër është ndoshta edhe duke tentuar ose duke hamendsuar pasordet e tua. Në momentin që ai vjen në llogaria jote, tjetër, duhen antiviruset të cilat jenë me update-et e fundit dhe të licencuar. Gjithashtu duhet që të kesh edhe një lloj sistemi ose një server i cili është goxha i fundit, i updateuar me të gjitha
ato nevoja që mos të dëmtohet apo të sulmohet. Zoti Dulevic, kur flasim për Amerikën apo për vende të tjera, zakonisht ata thonë është Rusia apo Kina nga mbrapa apo Irani apo Korea e Veriut. Një ky sulm i ktill në gjykimin tënd është tet i sofistikuar e bën dot një person i thjesht, një haker nga shtëpia e tij apo do masa më të mëdha për të ndërmarrë? Gjithmonë varet se po ke po sulmon. Në qoftë se serverin të cilën ky haker e gjen lehtësisht të goditshëm, pra në rastin që i ka gjetë pasurdin një nga punonjësve, mund ta bëjë një person apo dy persona, por në rastet që serveri ka qenë i fuqishëm, i mbrojtur, se besoj ka qenë i mbrojtur, për deri sa është tetror, mund të jetë edhe grup organizat e cila këtë punë bën, merret me organizatat në të gjithë botën dhe kërkon dëmshpërblimet e saj. Po, pra mund të jetë edhe formë organizimi. E kuptoj, ka grupe të këtilla hakerash që funksionojnë sot në përbot? Pikërisht të informacion për lexoja pak më parë, janë sulmuar vitin e fundit mbi 20 apo 30 institucione në gjithë botën. Mita thonë që janë pjesë të hakerave nga Rusia, disa të tjerë thonë nga Azia, pra mund të jenë edhe të specifikuar në vende të ndryshme. Kjo për arsye sepse Rusia ka një teknologji goxha të lartë, edhe hakerat aty janë goxha lartë për të njohur të gjitha sistemet e sigurisë dhe normalisht ata i thyrin të parë. Si ngjan kjo betejë? Ka shumë dëme sepse ne shohim këtë luftën që ndodh në terren. Ndërkaq kur lexon këto që vijnë nga Ukraina, lajmet që vijnë thonë dëgjoj jemi në luftë hibride, sulmet janë edhe në fushën e internetit. Ç'është kjo lufta hibride në internet? Si zhvillohet? Çfarë ndodh? Edhe kjo është një luftë me pasoja, pasi sot ne dimë që çdo lloj dhëne ne po e ngarkojmë online, pra me vedije apo pa vedije, ne po hedhim dhënat e bankës, ne po hedhim të dhënat pasuardet e komplet llogarive personale në të cilat mund të kemi para aty, mund të kemi të dhëna konfidenciale, mund të kemi si që është komplet i Albania që ne po hedhim edhe tapin e tokës, po hedhim çdo gjë që ne kemi me vlerë, po e nxjerrim online. Dhe normalisht ka një vlerë shumë të madhe. Në momentin që këto filmohen, është një lloj sikur të shturmuar komplet ekonomia e një vendi apo një organizate apo një individi vetë. Po a nuk i ka ruajtur në gjykimin tënd ti si ekspert IT-e, kur ke disa dhëna, nuk i ruan dhe në një vend tjetër, gjykon se qeveria shqiptare i ka ruajtur dhe në një vend tjetër që edhe po u prishën këto lloj të dhënash, merr ato që i ka ruajtur diku tjetër? Pikërisht, arsyeja pse Albania nuk po hapet akoma, është si duket po formatohet komplet serveri i infektuar, në mënyrë që të hajë atë 3-4 orëshin e rikthimit të atij backupit, sepse normalisht çdo institucion, jo vetëm institucionet, por edhe bizneset e vogla sot kanë një backup i cili ruan të dhënat një ditë më parë. Dhe normalisht është duke u bërë histori, mendoj unë, i komplet serverit në një seancë para se të sulmohesh. Dhe kjo përkon kohë, që përkon me kohën e qëndruarit offline të këtyre platformave. A tregon kjo një lloj dobësie tonën apo çdo lloj shteti mund të bjerë prej këtyre sulmeve? Nuk mund ta përcaktojmë, ne dimë që edhe vetë domethënë institucionet shtetërore të gjithë botës kanë rënë pre, sepse varet se kush po sulmon. Por normalisht masa duhen marrë, sepse ka dhe sisteme mbrojtëse të cilat e detektojnë të lloj virusi që në momentin që fillon dhe të futet në sistem dhe mund ta bllokosh që në momentin që hyn pa bërë dëm, sepse po bëhet dëm, jemi në këtë fazë jemi tani që nuk dihet se sa do qëndroj offline. Ne jemi një vend anëtar i NATO-s, mund të ketë dhëna sensitive nëpër këto kompjuter dhe Ministrisë së Brendshme të Mbrojtjes e tjerë e tjerë, cilat janë disa nga masat që merren, disa protokolle që zbatohen. Po, protokollet kryesisht janë me identifikimin e llojit virusit nga erdhi, nga ishte sulmi dhe në rastet që është e pamundur që ta identifikojnë në kohë, mundohen që t'i fikin serverat, sepse arsyeja dhe logjika më e thjeshtë është në momentin që t'i fik i bllokon aksesin personit që po sulmon, dhe patjetër, përderisa jemi pjesë e organizatave mbrojtëse, bashkunohet, siç po bashkunon dhe Albania me Microsoftin apo me Jonas Group, të cilat janë kompani të cilat merren me national security dhe normalisht ata duan edhe të identifikojnë si erdi sulmi, sepse duan që t'i ruhen edhe mbas 2-3 ditësh, sepse mund ta rregulloj sot, por sulmi mund përsëritet sërish. E kuptoj.
Le të ndalemi në një pikë të rëndësishme tek edukimi mbi teknologjinë që kanë shqiptarët. Sot në gjykimin tuaj, sa të edukuar jemi apo shkojmë klikojmë çdo lloj gjëje që na del përpara? Në fakt, moshat e mëdha sapo po pajisen me teknologjinë. Pra kanë 2-3 vite të cilët po ambientohen me teknologjinë dhe i mungon informacioni, sepse nuk e kanë marrë informacionin, pastaj po përdorin pajisjen. Ata janë duke përdorur pajisjen dhe po mësohen me informacionin. Pra problemi është që edhe klikojnë. Unë për diçmëri marr pyetje të tipit që më kanë vjedhur Facebook-un, më kanë vjedhur këtë llogari, më kanë vjedhur këtë, më kanë vjedhur këtë. Dhe arsyeja në 90% rasteve është sepse kanë klikuar një link. Ai linku ti merr komplet të dhënat. Ti jep akses vet me vetdijen tënde. E kuptoj. Pra, le të zejmë një, marim një shëmbull thjesht për shëmbull si ndodhë. Një institucion me 10.000 punonjës, vetëm tek njëri kompjuter shkon dhe pastaj shkon aty ku do vetë, apo duhet shkosh tek kjo zyra e veçantë. Si ndodhë ky hakerimi, do më dhënë kur ti do të hakerosh dhënat e një institucionit tërë? Mund hysh te një kompjuter, sepse kompjuterat janë të lidhur të gjithë me serverin, dhe normalisht, nëse ky person që hakerohet ka akses në server, mjafton, sepse ti në përmjet... Ti i qon një material që ai ta klikoj, të ti duket interesant. Po, po. Ky materiali mjafton që të hapet, dhe automatikisht në momentin që hapet, i ka dhënë akses dhe instalohet të kompjuteri jo, dhe normalisht merë akses pastaj të failit, dhe merë akses që një lloj sistemi si TeamViewer, RDP quhet, i cili hakeri nga krahut tjetër merë akses të kompjuteri jotë. Dhe mund të lëvizi mausin dhe mund të bëjë veprime në momentin që ti nuk je duke përdorur kompjuterin, dhe ka akses normalisht si puna jote dhe hyn tek sistemi, bën instalimin atyre programeve me virus dhe ka gjithë. E qartë. Ka dallim për shembull midis të rinjve sot dhe atyre që janë moshë mesme apo moshë thyer tek përdorimi i teknologjisë? Pra, si e sheh këtë lloj dallimi? A është i thellë? Po, të rinjt janë goxhat informuar, pra edhe të rinjt bien prej mashtrimeve, se mashtrimi nga mashtrimi zbukurohet dhe çdo ditë i jepet një lloj vlere në thonjza që të klikohet ai, merret si për bazë, por moshat e mëdha normalisht e kanë pak më të vështirë të kuptojnë teknologjinë, sepse kur ne po flasim në këtë moment, po flasim për terma, për viruse, për servera, jo të gjithë i kuptojnë. Dhe normalisht unë mendoj që edhe vetë institucionet shtetërore apo dhe shkollat në vetvete, edukimin e sigurisë duhet ta fusin si lënd dhe duhet ta japin në përditshmërinë e tyre. Pse? Kemi nevojë të edukohemi. Edukimi të mbron më mirë se virusa. Si mund të mbrohemi? Nesër mund të më ndodhi mua, mund të ndodh dikujt tjetër. Si mund të mbrohemi? Cilat janë disa sugjerime të thjeshta për një person i cili përdor kompjuterin apo telefonin? E para në llogarit që vendosen, për shkakun që ne hapim në Google apo të gjitha llogaritë të cilat hapim telefon apo kompjuter, passwordi nuk duhet të jetë i njëjtë në të gjitha llogaritë. Duhet të jetë jo i thjeshtë, sepse dihet që shumica e shqiptarëve vendosin emrin e vet dhe mundësisht dhe ditëlindjen, por duhet vendoset një që ka edhe karaktere të tipit numra, shkronjë malle apo shenjat e pikçuditjes apo pikpyetjes. Duhet që të kesh antiviruset të instaluara me licencë, sepse kur i merë zyrtarisht, i ke akses total në mbrojtje. Në momentet që këto programe shkarkohen me krak, ose shkarkohen të vjedhura, ti sigur ja ke bërë dhurat vetes një lloj virusi në kompjuterin tënd. Pra duhet shumë kujdes. To janë këshilla shumë thjeshta që gjithkush mendoj mund t'i aplikoj, nuk kërkoj në një edukim të madh. Pse, për shembull, shumë shok që un kam, për shembull, antiviruset i kanë gjitha me krak. Çfarë problemi kanë në këtë mes? Ato thonë i shkarkoj nga torrenti. Atë antivirusin që bën 300 dollar paketa e marr falas. Sigurisht. Të gjithë kështu bëjmë sepse ekonomia jonë nuk na suporton që ne të blejmë licencë çdo gjë, por kuptohet që ai që po e lejep falas ka bërë një lloj ndërhyrje. Dhe ndosht që brenda sa ndërhyrjes mund tjetë edhe një virus i fshehur. Pra, ti me duke kursyer 300 dollarshin në rastin që je biznes për marr rastin, kurseve 300 dollarshin e licencës, ndërkohë mund të dëmtohet komplet serveri i cili mund të kushtoj pastaj edhe 3000 dollar. E kuptoj. A ka një përpjestim të drejtë për shembull që sa më shumë fillojmë dhe të varemi nga teknologjia, aq më të shpeshta do bëhen sulmet kibernetike, si e sheh? Sulmet në ditë
variojnë diku te 3 milion website-e çdo ditë hakerohen. Kjo është në të gjithë botën. Ka ardhur në rritje. Dhe normalisht nuk i mbrohesh dot, por u mendoj që me rritjen e përdoruesve po shtohen edhe rastet, sepse kur ka më shumë përdorues në internet, ka më shumë njerëz të cilët mund t'i kërkohet dëmshpërblim, ka më shumë njerëz ku hakerat në krahun tjetër mund të fitojnë para, sepse ka më shumë përdorues. Sot a është në zgjerim, le të themi, kërkesa për informacion që kërkojnë shqiptarët për të mbrojtur nga hakerimi, për të ditur se çfarë është teknologjia, për të ditur se si ta përdorin më efektivisht telefonin apo laptopin? Po, po, ka goxha kërkes. Normalisht dhe personalisht unë e shikoj çdo ditë edhe me këshillat që jap, dhe tipi i këshillave që marrin më tepër audiencë janë këto, sepse audienca pavarësisht se të rinjtë e njohin, por pjesa më e madhe nuk kanë informacion, nuk i njohin llojet e viruseve, nuk janë atë DNA që ka mashtrues në krahun tjetër, të cilët ta zbukurojnë shumë bukur një lloj elementi që gjoja ti do fitosh para, gjoja ti do marrë dëmshpërblim, kliko këtu, kliko aty. Pra ka nevojë që të edukohen dhe këtë po bëjmë. Por është pak sepse duhet ta bëjnë më shumë, duhet ta bëjnë tudi unë institucionet, shkollat dhe çdo lloj instance që merret me këto. Deri më sot kemi parë zoti Dulevish që të vjedhin, le të themi, adresën e Facebookut apo të vjedhin adresën e Instagramit. Ka raste për shembull që të vjedhin edhe WhatsAppin apo të futen aty brenda për të parë se çfarë ke folur? Ka raste të këtilla? Ndodh një gjë e këtill? Po, dhe Instagrami në fakt është diçka më e sigurt sepse komplet databazën e ruan tek telefoni juaj, pra dikush në momentin që do të vjedhë WhatsAppin, duhet të ketë akses te telefoni juaj. Dhe nëse ai merr akses te telefoni juaj, atëherë ka marr akses te Facebookut, ka marr akses te Instagrami dhe aksesin ai mund ta marrë duke të instaluar një program, pra duke të dhënë një link, pra e gjitha rrotullohet tek pjesa se sa viktim bëhesh. Pra në momentin që bëhesh viktim, që klikon diçka pa e njohur dhe pa qenë i mirë informuar, çdo gjë që ke në telefon mund të të vidhet më pas. Pra, për ta përmbyllur, dje më erdhi një link ku dikush që nuk e njeha faktikisht në Facebook, thoshte ju keni dalë në këtë video dhe ishte një, si themi, një link aty poshtë. Kjo do të thotë që ky është një lloj virusi që po e klikove të merr të dhënat. A jam i sakt? Po, ky quhet phishing, është mënyra më e thjeshtë e hakerimit që mund ta bëjë çdo kush që ka një kompjuter. Krijon një faqe si punë e Facebookut, në të cilën ti duhet vendosësh atë emailin dhe passwordin dhe të shtypër submit. Në mënyrë që gjoja të shikosh pjesën e videos në të cilën jeni ju. Pra ju me koshiencën tuaj, ja keni dhënë vetë të dhënat këtit hakerit në krahun tjetër. Duhet pak logik në momentin që se po e vendosëm sërish Facebookun. Cili është linku në të cilën ka Facebookun. Në qovë se aty datë nuk lexon Facebook.com, atëherë çdo gjë tjetër është mashtrim. Kjo është edukata më e thjeshtë e mundshme. E qartë, zoti Dulevici, ishte kënaqësi kjo bisedë me ju. Ju falenderoj. Faleminderit juve.